Hudhër dhe vaj ulliri zbuloni përfitimet e tyre nëse bëhen bashkë. Venat varicoze janë të zakonshme tek njerëzit mbi peshë ose që punojnë për një kohë të gjatë. Për më tepër, ushqimet e papërpunuara, aktiviteti pamjaftueshëm fizik dhe mungesa e ushqimeve e ushqyesve kontribuojnë në këtë problem. Këto janë enët e gjakut, të fryra dhe në ngjyrë të kuqërimt, dhe kjo shoqërohet me qarkullim të dobët dhe inflamacion kronik. Zakonisht shfaqen në këmbë, përkundër asaj që besojnë shumë, venat me varice nuk kërkojnë trajtime të shtrenjta. Ato mund të trajtohen me sukses duke përdorur metoda natyrore në shtëpi. Ne ju mësojmë një recetë shumë të mirë, të lehtë për t'u bërë dhe aplikuar. E gjitha çka ju nevojitet është pak hudhër, e cila duke përmirësuar qarkullimin dhe duke qenë antiinflamator, është e shkëlqyeshme për luftimin e venave me varice. Fusni portokalli në recetë të pasur me vitamin C dhe vaj ulliri të pasur me antioksidant. Receta: përbërësit: 5 thelpinë të hudhrës, lëngu i 3 portokallëve, 2 lugë vaj ulliri ekstra të virgjër. Përgatitja: vendosni hudhrën e coptuar në një kavanoz, shtoni 2 lugë vaj ulliri dhe lëngun e portokallit. Mbylleni mirë, lëreni përzierjen të pushojë për 12 orë. Pas kësaj kohe ilaçi do të jetë gati për përdorim. Si ta përdorni? Shkundeni para çdo përdorimi. Për rezultate më të mira, aplikoni vajin brenda natës. Masazhoni butësisht zonat e prekura. Pasi të jetë bërë kjo, mbështillni këmbët me një mbështillëse plastike dhe një leckë të ngrohtë. Përsëriteni trajtimin çdo natë. Inflamacioni dhe këshillat e përfshira në këtë video janë vetëm për qëllime informative. Ato nuk zëvendësojnë këshillat e mjekëve, nutricionistëve, psikologëve, profesionistëve të edukimit fizik dhe specialistëve të tjerë.